Drejtoria e Arsimit në Zhakov ka kërkuar që ora mësimore nga sot të jetë 45 minuta. Në shkollën e mesme të mjekësisë Hysni Zajmi dhe në shkollën teknike Nexhmeti Nixha, orari mësimor u zbatua sipas kërkesës. Gjok Tahiri, drejtori në shkollën e mjekësisë, tha se nxënësit që udhtojnë do të mund të kenë problem me orarin e transportit. Prej ditës së sotit, prej datës 23/04/2025, vlen orari i ri i zilës për nxënësit të shkollës së mesme të mjekësisë. Por nga sot e tutje, sipas kërkesës së Drejtorisë së Arsimit dhe Inspektoratit të Arsimit, ora do të jetë 45 minuta. Unë mendoj që për neve si staf mësimor dhe si menaxher i shkollës nuk na paraqet asnjë problem realizimi i këtij orari, por problemi është nxënësit të cilët janë nga fshatrat dhe udhtojnë. Siç dihet, ndrimi i paraditës, shumica prej tyre, nuk mund të thonë të gjithë, i kanë autobusat në ora 13. Kështu që orari i zilës përfundon në ora 13:10, ora 6, pa orën në 7. Ndërsa pasdite, dhe me tash të gjitha linjat autobusave kanë shkuar në ora 18 kanë qenë udhëtimet, mirëpo tash me orarin e ri, ora 6 përfundon në ora 18:40. Këtu mendoj që do të shkaktojnë vështirësi shumë nxënësve të cilët udhtojnë. Në shkollën tonë kemi nxënësa që janë jashtë komunës së Gjakovës, siç është komuna e Jonikut, komuna e Deçanit, komuna e Ravesit, komuna e Malishevës, ka nxënësa deri që udhtojnë edhe në Kiev, kemi nxënësa për tyre, ose për shembull kemi dy qendra të Shqipërisë, siç është regioni i Hasit dhe regioni i Baremsurit, të cilët edhe ata udhtojnë shumica e tyre me bus, për cilët do të shkaktojnë shumë telash ose vështirësi orari i udhëtimeve. Zgjidhja e problemit do të ishte implementimi i orarit më pashëm 40 minutash, pra të cilët e kemi realizuar pas një problem dhe pas një vështirësi i cili përputhet totalisht me orarat e autobusave. Sikur të thehet ai orar për 40 minuta, atëherë nuk do ta keshim asnjë vështirësi në implementimin e orarit zilës për 40 minuta. Mirë, po me këtë orarin e ri 25 minuta, veç prom kemi pas disa reagime të prindërve se fëmia jam s'ka ku më fjet, s'ka ku më ndajt, nuk ka më çka marr, nuk ka më çka më udhtu, kështu që ka qenë më njëherë kanë reaguar prindërit me reagu për shkak të zgjatjes së orës mësimore. Ndërsa përmes telefonit, drejtoresha e gjimnazit Hajdardushi Ylka Juniku Shehu tha se vendimi do të respektohet nga nesër e tutje. Përderisa në shkollën e mesme të lartë ekonomike Kadri Kusari, pritet që vendimi për zgjatjen e orarit mësimor të zbatohet gjatë javës së ardhshme. Ky ndrim i orarit mësimor pritet të zbatohet gjatë javës së ardhshme, po gjithmonë në bashkëpunim me Drejtorinë Komunale të Arsimit, sepse të ne është problematika tek udhëtimi i nxënësve. Shumica e nxënësve janë nxënës të cilët udhtojnë, edhe linjat e transportit nuk kanë leju deri me tani që nxënësit të zgjatet, domethënë ky orar në 45 minuta. Po në bashkëpunim me Drejtorinë Komunale të Arsimit, besoj që ky problem do të ketë zgjidhje. Këtë vendim duket se nuk e kanë mirëpritur nxënësit. S'është edhe shumë i mirëpritur, e kanë bo bashkëfundi që tash edhe e kanë bo si pa plan, shumë sende nuk i kanë parashiku, për shembull, do jenë me autobus, nuk kanë mujt me këtë orar, edhe nuk e di s'po më doket mirë. Tash na shumë më herët se për shkak të transportit. Mbetet të shihet si do të funksionojë ora 45 minutëshe në shkollat e mesme, kjo pasi shumë nxënës udhtojnë dhe mund të kenë problem me transportin.